Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parodlla. I ftuari I sotshëm është Idris Hyseni, I cili ka vendosur të prezantohet si ish komandant I batalionit të parë të brigadës 121 të UÇK-s. Përshëndetje dhe mirë se erdhët, zoti Idris. Pse vendoset që të prezantoheni si ish komandant I brigadës, dhe I batalionit të parë të brigadës 121 dhe jo si inxhinier I ndërtimtarisë apo I logjistikës komandant? Mbi gjitha këtë jetën time, ja këmë kushtu përgatitjes për një luftë të armatosë për përshtimin e vetë. Këtë këto tjerat janë kanë gjenë ndihmëse. Pra të arsye, me më bësat të shqipashit nga se I tilë, jo për të livduar, që kam qenë e vërë, po një pozitë të cilën momentet më të rauna, luftës të më reqë. Momentet e leta nuk janë ndurës dytë janë ato. Pra të arsye, momentet më të rauna, të luftës Kosovë, tjetës Kosovë, ka qenë ato, pra të arsye, me më bësat si tilë përshtë. Faktikisht, ndërlidhja juaj, do më thëmë, gjithë përgatitit për luftë, fillon në vitin 1978, 34 vite më parë. Si jeni inkuadruar juve në ilegalitet, në lëvizjen ilegalit asaj kohë? Kur kthehem mbrapa, 1978 ka qenë 100 vjetori lijes për zëre. Fillimi I formimit poplit në Kosovë, është kujtesa e 100 vjetorit lijes për zërenjë. Ato ishin edhe ato vitet të rinis tonë, kur ne e këthym dhe mendjen nga gjendja e poplës shqiptarë në Jugoslavi. Para ty në viteve kanë qenë vite shumë të rauna për poplën shqiptarë, jo ekonomikisht, sa që ideologikisht, apo me tha, ma mirë me tha, formën se kanë mendu si shteti tyne është Jugoslavia. Ka pas njerëz, është rallë... Po pse kanë... bëri pikërisht ndryshim ky 100 vjetori I lidhjes Prizrenit? Çfarë ndryshimi solli në mentalitet? Çfarë pat juve? Nga se u niset? Nga librat, nga fotografi? Pas kom qenë... Në 100 vjetori I lidhjes Prizrenit, na rikujtoj se ne jemi një popull I ndarë. Edhe masi jenë ndarë, duhet bashkohemi. Filizat e ne tendenset bashkimit kanë qenë pikisht një simjetur e lijes për zërejnë. Do me thonë një kohë pas këmë qenë në bashku, dikush nga pas kanë ndarë. Edhe ato fillojnë indoktrinimi I rinis me zveti, nga literatura, nga televizionit. Literatura ndaluar. Po, literatura ndaluar. Edhe ato kujtuhën edhe një shokët tonë, Burgosën, që kanë qenë maherët, dhe më dhe ma që kemë pas ideal. Me librin e ti të famshëm, Gjerpet e Gjakut. Gjerpet e Gjakut. Dhe mbi gjitha ju fort me librin, sa me qendresën e tina. Në përburgjët e Jugoslavis. Edhe tregimit e tina me jetën, me veprën e tina, se duhet kuftuat për vend vetin, për bashkim të territorit shqiptare. Sa vjeçar keni qenë ju në 78-ën? Ku ishit? Ishit në gjimnaz, ishit në fakultet? Jo, unë ishim në vitin e tretë shkollë mesme. Po keni qenë shumë I ri? Ishim shumë I ri, ishim gjithë të ri. Po... Kur thua gjithë, mendon për gjithë grupin e ilegalitetit që I përkisje? Po, faktikisht ne një farë forme u bashkum gjithë bashkë mendimtarët. Në atë kohë, pe literaturës, pej bisedave me shokë, tonë e kishëm, që ishëm e kishëm një ide që ne duhet kontribuojmë diçka për bashkimin e territorit shqiptare. Dhe pak nga pak, fillum edhe unë grumbullum. Si shokë, pa marë parasysh, a ishën gjerata materia, madh vjetra, a ishëm një klasë, a nuk ishëm një klasë, e ne fillum të I kemë bashkimin e ndarë. Këni farfor me kryum na atë bërthamën e parë, të një grupi të organizun, ndoshta në fillim pa vedije si qëfar grupi të t'i takojmë, por dikur ka dalë u formësun si grup, I cili normalisht edhe shok tjerë që në atë ku, mirën e me organizime, e ranë sy aktiviteti jonë,
si grup, faktikisht që ne në ku e formum gjimnazën Skënderbeu, e formum grupin e shkollës mesme që shumë, një grup shokë që gjithmonë shkëshën në bashku, edhe organizeshëm përgaditjen për një levizjet mundshme. Në levizjet mundshme, një protest, atë nuk mund në ndishëm të shtatë do t'jetë demonstratë. Po, disa demonstratat vogla në veç i bajshëm në shkollë. Si për shembull çfarë? Si për shembull aty në bojkotimi i mësimit të një profesorit të gjuhës serbe. Kjo quhet një mini demonstratë apo një mini protestë juaja? Po quhet një mini demonstratë, se jo vetëm protestë, se ne nuk e bojkotojmë mësimin, po dëshëm përveç mësimit dëshëm edhe organizeshëm të tjerë që mos më mbajnë. Që mos me mojtë kërku shkollas gjuhën serbe, s'ka në duhet gjuhën serbe neve. Po flasin për zonën në Drenicës? Drenosit, lëlosi, shlëlosin. Edhe kjo në ndërlidhi me zvejtë edhe ma shumë. Po një kosisht, e shtini pushtetin në kundërvyhet. Po mërë, profesorët e gjimnazit Skënderbeu që përmëndët, në atë kohë ishin pro jush, apo në i farë mënyre ju kundërshtonin, apo mundoheshin t'ja ullin një kokën? Jo, kjo... Si funksionon dhe? Këto protesta tona, faktikisht, ishin sinjal që me gjithë se cilën me testu. Kishëm dëshirë në kush me pe presorov, është me mendimin tërë. Po nuk ishit frikë? Po nuk e di, nuk ishëm frikë. Në thonë drejten... Unë në vetën time nuk kam një frikur. Ndaj profesorve, ndaj prinderve, ndaj rrethit? Absolutikisht. Apo për një qëllim më të madhë gjithë shka eliminohet? Qëllimi kryesor ka qenë atëherë kërë kemë vendosë në shokë se gjitha mjetët do të shfrytëzojmë për bashkimin e territorit shqiptar. Popullit shqiptar. Një pyetje tjetër, vazhdojmë rrim të gjimnazi. Momentalisht, ju ka një qënë vitë tretë gjimnasë. Ka shumë kohët lirë kishit sa të mereshit me qëllime dhe tjera, nuk ishit kohët mereshit me mësimet, mos do të thotë kjo se juve s'kishit interes shumë të matë të mësimet. Sepse, ekziston një perceptim që personat që me anë marë me këto lëvizje kanë qënë të dështuar nga anë e mësim dzënje, si le të themi. Jo, nuk ishte, për kundra zi, ne ishëm nërgëzansat matë mirë. Për shumë, me përmënd disa emra të shokëve të tu? Po... Dhe qëfar bëjnë ata sot? Po... Kje mesin e shokëve, që kemë bo një organizim t'il, ka qem... Milaimi ka qenë në zasë, Milaim Zeka ka qenë në zasë shumë i mirë. Sale Berishe, sa të është deputete, ka qenë në zasë që në shprejashtu mas të Atenishës. Mas të më thotë atë Atenishës. Kanë qenë Hanum Shaj Zogaj, një kësisht edhe aja një gjendjeri diplomone i gjëllëgjës. Ka qenë Ferhat Shala, së dhe është në drejtori kombinatë të Trepqa. E i kësho, faktikisht. Në më dhe nga qenë ajk, në fakt, nuk kanë qenë njërës të dështuar. Gjithë ne kem qenë një grupë shokësh që nuk kem qenë radhën e bandave, po kem qenë njërës që kem ndu me kokën tonë edhe me qenë, me sielje tona me qenë shembol. Edhe në shkullë, edhe në familje, edhe në rejtë në shëshërorë. Po mirë, këto mini protestat dhe mini demonstratat që bënit juve, nuk bini një qikë si ndesh me këtë shëmbullin që duhet të ishet juve, apo në përmjet kësa ju jep një të shëmbull konkret se qëfar duhet bëhet për atë dhejën? Kjo nuk bini, kjo bini kjo faktikisht se ne me një fjallet të sami frashtet ma mirë një shëmbullin mirë, se njëshin fjallet mira, i kish me këta. Dëshën të dhomë shemblën tonë, atëherë atë protest kërë e kemë organizu, faktikisht kanë qenë organizu tërë aparati shtetëror i komunës, për me ju shkatër. Për me shu edhe me ditë burimin e organizimit. E kush ishte burimi e organizimit? Burimi e organizimit, ne ishëm, thashtë, në ato rathonat e para, që e të banën diqka, që aqë sa drejtori Mirë Helshane, në të rejqë i vrejtjen, që zyrtarisht, runo se tash nuk ju kanë kompetensat një jamon. Por faktikisht? Faktikisht,
filloi të interesohet Udva, edhe të vinë të ta marken pyetje në shkollë. Na protestum me ta, edhe absolutikisht s'kem dashur me bisedu me ta. Ne jemi në shkollë, dhe nuk dojmë derru me ta. Autonomia shkollës është e tillë. Nuk mundet me ardhë Udva me në marrë pyetje. Atëherë, edhe i Iber Elshani, drejtori, në ka thonë, ma, mi ka marrë kompetencat, nuk mu i merë në me juve, ma. Nuk mund t'ju mbroj, në një farë mënyre. Nuk mund t'ju mbroj, farë forme. Edhe nga aja ku, na kem fillu, tani formën ma ilegale të punës. Jo legale, jo haptas, po në formën ilegale. Po, na ishëm, në nga ku, e kishëm profesor Mustaf Gara. Kytestar klasë, faktikisht, jo profesor, edhe profesor kytestar klasë. Pasojat, aty në veprimeve tona i barti ajnë ma shumë. Pse të shëndodhe me ta? Po ne ishëm në zanë shkollës mesme, ato e largu, e suspendum për doku, me urdhën për shtetit. Mm-hmm. Dhe i turismo me urdhën për shtetit. Po ne në dhani a du tjetër që ne prap tani të tentojmë me mbrojt profesorin, se ai faktikisht, a ishte viktime jonja. Do me thënë, në i farë mënyrë edhe profesori u bë pjesë e grupit tuaj? Po, deshtjes, deshtje ne e bëmë. Se a ishte kryedëstari i klasës, dhe të më nëmbrojt, a mune në mbigje, tha e kishëm qëllimin, qëllimin i unë ishtë pikrisht ato, ndezja situatës edhe bindja njerëzve se ne duhet punoj për lirinë e popullit shqiptar. Prej 78-ës do kalojmë te 79-a. Ka qenë vizita e fundit e Titos në Kosovë. Faktikisht, 79-ën Tito ishte një figurë shumë e lartësuar, jo vetëm në Jugosllavi, por në gjithë botën, të gjithë e donin. Çfarë ndodhi në 79-ën? Luftën tonë së pari me pushtetin e kemi filluar me Titon. Si, më shpjego pak. Si e sulmut juve Titon e madh? Se bindja popullit shqiptar të Kosovës, se u dha në vitet 70-ta, ma 74, u dha kushtetuta, në vitet 74, ku ju njohë Kosovës, autonomia, kodër, Jugoslavisë e Serbisë, u kriju një përshtypje që popullit shqiptar është i lirë. Autonom. Autonom. Edhe nga propagandistët e pushtetit që ishin atëherë, ishte që ne jemi shumë mirë. E lufta jonë ka fillu pikrisht ato si ti njerëzve t'i arqelëm sytë se... Nuk jemi me vërtej aqë mirë. Jemi pushtur. Nuk jemi aqë mirë sa na doket... Fasada jashtme. Edhe ato ka fillu konflikti jonë me rrethin ku kemi jetu. Tu fillu për familjes, rrethit, shoqënisë, gjitha ato pse kanë qenë për krast e titizmit, dhe ne kemë qenë kundështarët e titizmit. Pse ata që i shfryzëshin ato të mira materiale për ati pushtetit, ata nuk dhe shemë një, thëshin që jem shumë mirë, kemë qenë shumë keshë, po tash jem shumë mirë, nuk jem shka me lypë ma shumë. Po, flitej pak nga ana ekonomike i gjyrëve, apo do më thënë që je shumë mirë ekonomikisht, por politikisht je i pushtuar? Sepse në njërë kjo ndarja është aqe holë, sa nuk shihet. Ja, ona ekonomike zisë se ishte. Po dhe ona politike, pushteti që ishë, shqiptarë që ishin pushtet në Kosovë, të improvizuna, faktikisht, që ti të kush vendoske, ata gjithsesi bëjshin propagandën që edhe politikisht je mirë. I kemë drejtat, kemë pasaporte me dalë ku dunë, dhe më thonë në Kosovës kemë punë, po kemë dalë me punu ku dojmë. Kemë shkollimin, kemë universitetit. Ka që një liri lëvizje që sot sështë më? Ka që një liri lëvizje që sot sështë më? Po, ashtë të vërtit, ka që një liri lëvizje që në të kohë nështë aske mujtë me vrejtë, po ma vajtë në vrejtë se Jugoslavia ka qenë mes paktit lindjes edhe përëndim, i ka shfryzu favoret e dy parve. Pra të arsyu ju kanë qelë dyrt, në përëndim ju kanë qelë dyrt pa kriter. Por, kur o pa ma vajtë, kur durë nacionalizmi sërbë në dritë, po pa se jem ato ku kem qenë vërtet, ku ka qenë vishë një fasade mbulune me njyrat bukura, por mërënda ka qenë aja që ka qenë e Jugoslavia. Mëllë prishur.
Vizita e Titos në Kosovë e fundit, 79-ën, çfarë bët juve? Ne si shok vendosëm mos shkojmë. Te parada. Te parada, te pritje. Se nuk vinte në për drenas, i zhvillosen, po ka përse kene për Komrane, shkoj kene pej. Organizuan shkollat, detyrimisht, me që dalin zonsat në pritje. Njënë për bisedave, a dalim, a mos dalim, ishte edhe një këshillë e Mustaf Larës, që është mirë me dalë. Se në qofë se nuk dilni me pritë, ju do të boni me shenjë. Do një losën një. Do një losën si faktikisht edhe në... Do bini në sy, trotë më bete. Do bini në sy, që ju jeni kunder tyne. Por në e thamë, ne jema ashtu kunder tyne. Jeni po me si ta do të punojnë qofë se me ndani me punu një legalitet. Për një kohë të gjatë? Për një kohë të gjatë, faktikisht do të me mendu se mos bini shumë sy. Ishte këshilla dhe, fatë për krasnishet, presori duko fesishet që është. Edhe Mustaf Gara që veç nga e kishëm ingranum, faktikisht në organizimin tonë. Deshti s'deshti. Deshti s'deshti. Dullum, në pritje. Po, më kujtohet një rast, lisis s'deshëm e morë na lule. Lule. Se na në urnun, kur dhe vinë automjetet, kur doni automjetet, mos gaboni me gjuhë lule. Ne murëm për kundra zhe qatë moment, kur ka ordë automjetit tina, titës, me i bëgjet lule, kem gjuhë në gjamë. Jo kështu me adhuru, po kem gjuhë kështu. Kishtë fut në i gurë mrejna? E jo, s'kështë fut në gurë, po e kem vrej se qa që u friksu. Prej luleve. Prej luleve. U friksu prej luleve, edhe këmë thonë, që ref, ku që ndërën mashtrimi tina. Mashtrimi tina, se e din frigën e din shumë mirë. Për ka pas edhe i sinjalet që nuk ka qenë dëshruar, i dashuruar në Kosovë. I mirë se arve s'ka qenë. Ne gjitha të që kem qenë dytyrun me dalë. Po me posterat e ti, që farë ndodhi? I grisëm. Vetëm i grisëm, apo edhe i keni përly? Po, e tash më në thonë, po nuk tutëm si nga bërgosëm. Jo. I tina. I përlym të anëndë. Plësajnë ka qenë edhe një që e kanë pas vizatu emrin e Titos në bjeshtë Komoranit Vukos i datu. Me parullë. Me parullë Tito. Kemë pas shku i kemë pas qikë. Ato krejti e rakatele më ta gurë që i kanë pas gjyros me të bardhë dhe mos e egzistoj Tito. Tu ishin ato filizat e partë një urejtje. Ndaj pushtusë. Që për neve ishtë detyrë, na ishëm si grupë shokësh, ishëm në bindën si nuk ka rrugë tjetër veç me luftu pushtusin. Po dhe tyre ato ku ishëm në odlë. Po mirë, një pytje, si janë mbushët mëndjen kolegut Mlejm Zeka, i cili ka mbartur dy herë stafetën e Titos që të bëj pjesë e juja? Mendimet shihën njëna me tjetërën. Mlejm ishte përparësia tina që kishë lezu shumë, dhe ishte i shprehu për i goje. Përnda e bën gazetarin. Gazetarin. Pra ta sy, ne dëshëm të kemë dikan mesin tonë, që faktikisht e ka dhe onën oratorike, për t'i bit njerëzit. Jo, pyte ime ishte shumë e thjeshti, ka qenë Bartës i stafetës, në i farë mënyrë dhe më thënë, aje ka pas krenari Bartën e stafetës, Titos. Se e mbushët mundin të bëjë kundra Titos? Kjo ishte pytja. Shë që, në bartja stafetës ka qenë një nëzonsat më të mirë, zakonisht ka ndasht një përvecu pushteti. Edhe një farforme, një bo një shtyre edhe një shtime punu për ta. Ashtu e kemë ndu që edhe bartja stafetës Mlejmit ka qenë pikrisht aja që ka qenë nëzonsë mirë, hajde kujnë të avon të avon Mlejmit. Por kërkush nuk mund del për rrethit. Një familje, familje Mlejmit ka qenë familje adhëtare, dhe nuk ka mujtë me dalë kunder adhërë. Këtu dësha ndërlidhem se kur ju pyeta pak më parë, do më thënë që s'kishit frik nga profesorët ose nga familja, sa mbështetë se ka qenë familja juaj konkretisht, do më thënë ju, gjithë juve, familjet e juja, sa mbështetë se kanë qenë në këtë ilegalitetin që juve që kishit njësë? Nuk ju shante baba të shpia?
Çaj e ka bën në djalien? Nuk mundet vetë vetiu kërkusht ndel për i rejthet tash një fit. Familje tona, gjithë familje tona, shkryset shumë, kanë qenë ato familje që edhe të parë kanë qenë randetarë. Gjysh jem, kam pënë qenë komandant batalionet luftë Shaban Palufis. Dhe më thënë, e kishit në ADN, në gjak e kishit çështjen e shqiptarisë. Ka qenë, edhe ai ka qenë i burgosëm, faktikisht në një farë formë në këmë pasi dojnë. Qysh mini, me tonat luftë që ka bon, faktikisht ka met një bujkë. Tjerët i kanë morë, kanë arritë me morë pozitë, dikur që s'ka qenë fare, asë në luftë, asë në meritë, asë kujtë. Do flasim më vonë për këtë pjesë. Edhe pikrisht është arja se ne burimin e kemë pasë të familje. Familje tona kanë mujtë me pasë në dhimë, ndaj neve, si që do t'jekëm, por ju kundështin ndaj veprave tona, ndaj veprimeve tona. Atu ka qenë faktikisht edhe njohja ime mila imin se babgjyshi im, edhe babgjyshi tina, kanë qenë shokën, janë janë shumë me zveti. Po profesor Fatmir Krasniqi, për shumë, në vënd që si profesor në bandë të qëndrimin e ti, faktikisht ka qenë një ndër në dimusit të ti juaj më të mdhenjë. Nësa kemë marrë vesh më vërë, Fatmir ka qenë i organizumë. Prej? Po ka qenë në organizimet ilegale. Po, ai në kanë dimu vazhdimisht, ka qenë një prej presorave të rallë, faktikisht, që ne kemë vrejt, për neve ka qenë qëllime me vrejt, a përputhet me mendime tona jo. Për njo se e kemë vrejt që jemë në një vi, ato e kemë rujt. Po tjerëve që anë këni bërë që si këni ruajtur? A tjerë si kemë rujt, kër e kemë posë në sarë në vi, një të në vi me neve, e ose anë frigacak, e kemë bërë tanë, që kemë rujt. Praktikisht, pare se të finim në studio, duke bisetuar tha që këto mini demonstratat, organizimet e gjitha, kanë qenë si një organizim, si një nxehmje, le të themi, për demonstratat e të thenjishës. Pse e konsideron të tjilë? Të ndrejten me atë protestën që i kemë bo për me kundërshtu dhonjën mësim të një Serbi në Drenisë, Drenas, Gjimnazën Skënderbejo, ne kemë ndu si aja do tjetë filizi, dhe do të mund bashkëngjitë në zonësat, gjithë në zonësat, dhe bojmë një demonstratë pak më të modhe. Edhe aji intervenim i shpeti, i pushtetit, i udhves, faktikisht, që ka qenë kryet bashkë, ka qenë aja të stovu, Drenas, dhe ka orë në ka morë pytje tonë dhe me radhë, ku shë organizaj, që shë organizu, pse këni organizu, Qëfar të t'juve, pëse e këni organizu? Si është s'ju pëlqente, profesori, apo së... E lashëm profesorit, e lashëm faj se s'na pëlqen profesori, dhe funet, zdoj me majtë në gjuhën sërbë. Nuk kanë gjuhën jone, s'kem nevoj. Ne ka qenë gjithë dhe parë, por aja në zonë sa të ngurun në bashkëngjitin. Pisa më e madhe, me ndatë? Pisa më e madhe. Ne ju bomë, faktikisht nga qunë disa përfaqësus klasëve të ndryshme, nga qunë se edhe nga jemi juve, a mund pjesëmarrjen nga mini demonstratë nuk në erdhen. Përfaqësusit? Jo, nuk në erdhen klasët, përfaqësusit në erdhen. Ato në erdhen përfaqësusit dhe profesorat, faktikisht që ishin pajtuhë me ju, po nuk janë rëthonat dohet me këshyrë metoda tjera dhe qka. Dhe pra të arsy, ne veç lëpshëm shkas për në fillu një demonstratë. Edhe demonstratët të dhe njëshës, në ndëgjoj shpesh raste që kush i organizaj, qush i organizum, kush kanë qenë ata. Në thamë se nga 78-a ne jemë pregadit për një punë t'ilë. Thamë për Drenas, më të rrasë për dhe të tjera. Nga 78-a ne jemë pregadit për organizimin demonstratët. Një një pashë, që më ka thonë këto Masburgut, që në kësha harru, kur kam shku, se në fund 79, kam shku në shtërinjë u slavë. Mas shkullës mesme, më kanë duturu, faktikisht me shku u shtarë,
Kur kem fillu tha demonstrata të nishen, mu më ka rënë mend si na ke thonë ti, hey, mosh të gjej pat gur si kanë më vy. Unë kanë ardhur më për qiell mu. Tha, ku e ka ditë Idrizi, a? Na kom ka thonë, ku e ka ditë da Idriz si kanë më bën demonstrata. Po çu se kom di se na për çdo ditë kem bën përpjekje bisedë se çysh me arrit me organizu mas fori në zonësat, tjep me në përkro për me boni demonstratë. Me kalzu shenja se na nuk jem të knoqën me këtë pushtet. Dhe më thënë, praktikisht drenësi ka vlu, le të themi, prej 78-es. 78-e ishte 100 vjetur i lijes për sërenin. Edhe ato kanë fillu që e vlerësoj shumë këngë të shkurtë të shëhretës. Këngët patriotike. Patriotike kanë qenë një hapje syve të popullit shqiptar Kosovë. Ishte një shindjetori, ishte në vizitat, ekspozitat e Shqipërisë që bëshin Kosovë, koncertet që organizoshin, për cilja e televizionet të radios. Radio televizionet shqiptar. Kusit ishte atër. Nuk ka vetë. Radio televizionet Kusit edhe... Ato e kapë një tjuve këtu? Po, ato e kapë të tiranë një jo. Ato ne veshin një ndihmis, se dhe me thonë, edhe shtetit shqiptar pajtuhet me ato që dhe të bëjmë ne. Edhe pse ne nuk kishëm kontakte, thamë për organizimin tonë që ishin, por me atë propagandë që e bante, ne me ndonëm se që dhe ta. Ishte ma letë për ne edhe në popullë, për me depërtu ma thjeshtë. Me depërtu ma letë, se nuk pëthojmë ne, që jem të ri, po pëthojmë edhe tjertë. Ishin ata filmet tre gëshetat e luftës. Gëshetat e luftës, jo të rritë. Gëshetat e luftës që... Kordelet e kuqe, gëshetat e luftës... Gëshetat e luftës... Debatikasit... Unë ndëllidhëshin kryesisht me shoten e zemin që i kishëm idol. Që ata faktikisht nuk kishëm vetëm na që përdojmë... Po ishte dhe Zembeta, në atë kohë që me kurfar rëthonash kishë luftu kunder pushtusit serbë. Ishte edhe lufta Shabanbolushës që na jep në forcë që mund luftuat me një Jugoslavi. Se friga maj madhe ishë mbjellë në popullin shqiptar se Jugoslavia nuk mund luftuat. Ashtë fuqi botërore, atër o theke ashtë fuqi atërejt botërore. E nuk mund luftuat me këndër tyne, pra atë arsy do të heshtën. Unë thamë pra në atë ko, mështë jek friga. Mështë jek friga pej Burgosjes, mështë jek friga dhe pej Vrasjes. Po faktikisht, nëse ju kënë, si që përmëndët, kënë ishën në ushtrinë atë ko, po shumë prej shokve të grupit tuaj u Burgosën, pësuan dhe tërtura. Shumë vërtit. Ndoshta dikush ka folur, ndoshta dikush s'ka folur. Është shumë e vërtet, ne e patëm të bëmë kretë për gaditën, për demonstratë. Unë e këmë dje vetën keqë si nuk qillova vetë në demonstratë. Po kishe një detyrë tjetër? Po. Tash, gjatë kohës, sa ishëm në ushtëri, fillu në demonstratë. Unë e parandinja si kam e fillu, e vedinja si kam e fillu. Po e kishit vuminat, kishit kaq vite që veç e kishit minuta rinin. Tash mu më interesoj ke kush pe shokve do të bërgohësit. Dhe sot do t'jen të rezikun edhe tjerë, po dhe rëziku se sa kur do të shkonë organizimi. Riga ime ishte pikrisht se aje organizim a do të qëndërën. Me ta... Ju ishtë bërë pjesë ilegales? Ilegale ishëm. Faktikisht ne kontaktojnë me ato mundësi që ishë... Kaj kishit juve si komandant kryesor, letë themi që ju u dhe ishte? Shqa? Para kujtë ke bërë betimin? Në farë forme, ne kishem vetë organizum, edhe në atë të organizim që ju kem pasë, vetë organizum, dikush për shokve në ka qëtë të organizum. Si që përmëndë e Fatmir Krasniqi që ka qenë veç e organizum. Ordja Milaimit, nga Skënderaj, ka qenë një shtyrje maj madhe, se Milaimi njërke edhe një rrëth rrëth drenos.
Cilët ishin ata? Një rrëth jashtë dëllonsit, apo në nivel tjetër. Më i organizuar se ju? Po, në ku, më ndëshën si po. I tilë ka qenë, se ishte dhonër e ti ishë Fatmir Krasniqi. Po. Fatmir Krasniqi, Azem Sylla, Jakub Krasniqi, ishin në nivel më i lartë i organizimit. Femila Drovci, më sarojmë? Femila Drovci është më vanë. Po, po ka qenë po, në rrethin e tyre. Atër nuk kam di. Femila Drovci kështë janë organizuar në Zagreb, në mes Fatmir Krasniqit, bashkë me Femila. Fatmir Krasniqit, si kanë studiu bashkë në Zagreb. Por ne ishëm ato celulet e organizimit në një shkollë të mesme. Plasëm për një shkollë të mesme. Që, pak nga pak, ushtri edhe në rreth ma të gjarën, jo vetëm në shkollë, po edhe në rrethin shoqërorë. Një për tyne, ishte faktikisht se Azem Sylla, Jakub Krasniqi, edhe Fatmir Krasniqi. Për ganin, gani Syllën, patë në dëgju, që faktikisht aji ishte i Burgosëve 79, është Burgosë. O Burgos, jo në Kosovë, Burgos të Macedoni me shokë Macedonisë, kishën pak informata për ta. Ato në mesin e tyne ishte edhe Enver Dogolli, faktikisht që ne shkojnë në zbashku me ta. I specializuar në ginekologji dhe i doktoruar në onkologji, me përvojnë bi 27 vjeqarën në qendrat më të njohura universitare të Gjermanisë. Dr. Imer Hajdari, në klinikat e ti në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës, ofron këto shërbime. Diagnostifikimin prenatal të hershëm të fëmijeve 4-day life intrauterin me të meta fizike, psishike, lindje normale dhe me operacion, mjekimin e sterilitetit të femrat, të gjitha operacionet e kancerit, gjirit dhe kozmetike, mjekimin dhe diagnostifikimin e të gjitha sëmundjeve kanceroze. Vizitojeni Dr. Imer Hajdari në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës. Enver Dogolli të thejnishën ka lexuar letrën po, për demonstratën. Une nuk kam qenë të thejnishën. Por e ke dëgjuar nga shokët e tu. Që Enveri e ka marrë letrën prej Milajm Zekis për të lexuar. Faktikisht para demonstratën, para kjerit Fatmir Krasniqi. Mbi kjerit Fatmir Krasniqi. Po ishëm Enver Dogolli Milajm Zeka, Skender Ahmeti, Sole Berisha, Anushaj Zogu, Desusini, Shërije, Qurri, këtë ishim një grupë. Mus të jinë hakja dikuj tjetër që këtë rrasë se përmene, po kërësisht kem qenë një cilullë, një bërthamë e një organizimit të filizeve të vizës ilegale drenas. Ti vloj, ishë ushtarë dhe vloja i që sishën të thejnishin aty? Une vloja, po një kësish nuk mund vinja. Ata pritëshin nga une, në bazë të informata që i marsha për dit. Ata pritëshin nga une që të vjenë Kosovë edhe gjonin rast në më burgosëshin. Me qëfar arsytimi burgosja, apo si eshtë? Pjesë më rrenë demonstratë. Ishte që një, po ne, kure disha si është organizimi, anena, nuk do isha... Nga e mërë e ti informatën, si ishte organizimi andej? Kushta i e këte informatën? Po, ne kisha kontakte të vazhdushme, kur vente dikush, këtë shkon të që... Po, mirë, ti ishen për cilje, s'kisha frikë që në ndërkohë mos të për cilë të ty dikush, edhe ti mërë të vesh që ti mërë informatën? Në një letër që ja dërgoj isha Milajmit, një për letrave, e pështë edhe për dojë. Për flasin për Azem Sylën? Për Azem Sylën. Atë letër më kanë përmenë, po unë veç e pysë doja si është. Dhe ti e gjindë që ke pytë për dojën tëndë, Ferrandë? Ja, për dojën e Milajmit. Gjithmonë për dojën që shikim. Se filloj Burgosja, dhe të nishe filloj Burgosja, për Milajmit nuk më dëgjova si e Burgos. A ishë Burgos, ishë Burgos edhe ishë shumë. Se ndështë atë do t'isha friksu pak ma shumë, si kur të dhejshë Milajmi, si është Burgos, e ishte aja cilula jonë, e organizimit,
Pse do ishe friksu më shumë? U dhe të frezë, qërë, ka qenë rathonat trauna, bish në ku në burg, edhe të mund të përbalesh. 17 vjeqarë? 17 vjeqarë. Mirëmi lajmi ndukë ta 17 si ka pasë, ka qenë një rrat mas meje. A ka qenë, ku e këm kry vitin e kota, ka qenë vitë tretë. Pra të arsye, po gjithmonë besimi është aja që e mban njeriu, edhe unë kam pas besim, edhe fatbarsisht që Milenimi ka rënë burg, nuk ka fol. Ka pas të tjerë që kam fol? Po, në ko, e pej shokve tun, në bëgohës Milenimi. Në verë, në vërtet, edhe në verë, edhe në verë në bërgohës. Po, është bërgohës e në verë, po në kur ka morë verë se Milenimi në shu, në verë në bërgohës, ne kem pas... Veç ishit marrë vesh? Veç e murëm vesh, me ardhje vajtjen e ushtarve, që vishin, nuk theshen se në atë ku kam qenë ushtarë në Shkup. A, ka ishin afer? Ka qenë afer. Çdo shtu me dille, ushtarët shqiptarë shkojshin edhe u ktheshin. A unë e kurse si. Ti ishe sërgjynosur. E dhije që jam presë, ata mesis presëshim se ata vazhdimisht ma kontrolojshin hormonin tem ku i kisha libra. Me gjithë diqka. Po ka qenë një pe atyne metodave të mija që unë e mojshë a libra të kardelit të titës normal. A libra tjera... Që delimir. A libra tjera i mojshë në kamiona. Në më shefësha në kamiona, të isha shtë shufer, është i në slave, edhe më shefësha në kamiona, atje më shefësha në... Në gome. Po. Po mirë, të pyeta pak më parë si mërë informatat të kryrë se doja të dhja si koordinoheshe me të gjithë antarët e tjerë të ilegalitetit. Jo, një peja, të thonjeve të mrama, që ku kemë që ushtarë, ka qenë si dëshira jona, ka qenë në kështu qëllimi jona kurse si mos të bimë burgë në ushtri. E dinit që s'kishte më... Nuk ekzistonet më. Ishte i vdekë. Faktikisht, ne kemë mundu se sa ma shpak kontakte kemë gjatë kohës të ushtrisë. Me zveti. Mund shme ta. Pse do të vinin lidhjet një nga një. Edhe bim gjurë. Për atë arsy, nga ja shkolla, kur e kishëm hoptas, kur nga u kësënë udhva, faktikisht nga kalumë një legalitet. Të platë. Fel. Për atë arsy, ne e vendosëm që unë dhe të shkoj ushtarë, sa ma pak do të kontaktoj me shokët që për mështarë. Praktikisht dhe më thënë, ishen shokët që të ruanin ty, që mos hyën burgë. Në bas ushtëris? Mas e krymë ushtërin, faktikisht në erdhëm të tërë, se këshumë në fillu ligjeratat. Fakultet. Në fakultet. Se ne që ishëm regjistru në fakultet. Për inxinjeri. Po. Të ndërtim të rrisë. Inxinjeri në ndërtim të rrisë. Një për arsyeve, se kam shku tjem inxinjeri në ndërtim të rrisë, ka qenë edhe sugjerimi që e shmoj, Gustav Gares, kur e pyëtëm se qka do të. Qka të vazhdoj në mandej? Kështu ka se në thonje ti, ju kine vendos, tjene kunder pushtetit. Mos prit dhe tjene në pun në këtë pushtet. Atëherë, do të rentoni që tjene të panvarën për këti pushtetit. Qka? Sot ka njerës kanë me maru shpija. Nuk do të pysen atë pra në pushteti, atë burgus pushteti atë zbëzhën, ata kanë me maru shpia. Pra të arsy, edhe më rëntu, kini me qenë panvarën, pe i pushtetit. S'kini me mujtë me punu në arsem, s'kini me mujtë me punu në shëndesi, s'kini me mujtë me punu në situatës shtetërurë, pëse jeni kundër tyre. Pra të arsy, ne kemë zjedhë në shku orë kërë detekturë, o në dretëndari, që të bëmë panvarën, pe i pushtetit. Pse, në atë kohë ka qenë ona ekonomike që i ka detyru njerëzit faktikisht më thy, më nënshtru. Pse, ke kry fakultetin, ke bot element fakultetit, s'ka lo me hinë punë. Ka qitë për punë. Faktikisht, fëmija, familja, kanë me të patardha.
pavarësi janë ndaj pusht ekonomike, ka qenë aja që mu më ka shty që të shkoj në ndërtari. Unë kam pas dëshirë gjuhën, letërsinë, historinë. Shkencat sociale. Shkencat sociale, faktikisht, për ato që ne vazhdimisht lexonin pa ndërprej, këtë literaturën që ka pas literaturë, që ka pas libër, që u sill, ato e kemi lexuar, kemi përcjell historinë, gjuhën, letërsinë, romanet. Këtë ato e kemi përcjell, edhe kam pas një problem bile gjatë studimeve, se qysh se ke zgjedhë gabimisht ndërtimtarinë kur merresh me literaturë atë shumë, literaturë të lirë. Më kanë thonë studentat, kolegët e mi, më thonë, e di unë pse. E di unë pse. E mandej, dhe më thonë, hyre fakultetit, çka mandej, qysh u përfshive, sepse vjen viti 85 dhe ti arrestohesh në Burg? Kur kam, ku barën të dhe nishe, në fund të dhe nishe, së në kam marrë dhe, ku fillu studimet. Fillova studimet me pretendime që ai organizim, me pretendime ai organizim shkon nivel pak më të lartë. Se disa për shokëve ishin burgos, ishin liru. Një për tyre ishin milaime që ishë arratis. Arratis, një farforme, edhe që ndërën të legal, gjusë më legal, apo i legal. Disa për shokëve, ta në veqo u pa organizimi, Azem Sylla, Jakub Krasnici, veqo burgosën të të nishin, edhe Fatmir Krasnici, e shumë shokë që ne e kuptum se lidhe ju nishte ato. Po. Për atë arsy, Milaimi edhe pse nuk ishte lirun nga burgu, a ishte i rrezikun. Them një pej arsyje pse ishte i rrezikun, ishim edhe na që e kishim rrezikun ma shumë se e kishim se suflerë grupit a. Faktikisht, ato që kam mendojshim që organizojshim, a e thë e ke. Po e thë e ke mënyrë... Speaker. Po, e thë e ke mënyrë shumë matë bukur se që na mund e thëshim. Ka qenë shumë raste kur shkojshim në përroda për me bindë dikan. Se thë ke, e përderke një babi, një shokut, thë ke, kë gurit mja njësë e banë për veti. Mja njësë me folë, me bindë e banë për veti. Për atë arsy, ne këshim rëzikua dhe e dinëm si ashtë djallë hasajti. I gjedhë me për djallë. Edhe një për besedave, kur u takun, kur e rapi është i e, ka qenë, qka të bëjsh, qka të bëjnë mila imi. Ka qenë arsyja ime, ka qenë, e mira ka qenë të largohësh. Kera në sy shumë, shumë shumë kënë burgos, që kanë posë lidhje me të mes, dhe faktikisht e ka qenë dhe një e lidhje se mes shumëve tjerë edhe një grupi të. Për të arsui këmë se gjëru që me mira është që delë për jashtë. Edhe në mujë shkurt e kemë për cilë, ka shkutin e një për vetin në vëgëris edhe për atu i ka dojë për jashtë. Kemë nejtë me stres dhe e sa kemë morë vesh si a i veç ka dojë për jashtë. Kemë morë vesh për mes babes ti Ibrahimit, për të kështë ka qenë një e ljese, një kësisht mi kalon dhe lidhjet për mes Ibrahimit, babes tina, ku ne mund të morëm organizimin. Se problemi maj madhë ka qenë shputja e aty në zinzirve të organizimit me burgosin e shurve. Halkat. Halkat. Një pe aty në njëve lidhjes e ka qenë edhe dhomja e lidhjes për mes Ibrahimit, Ibrahim Zekes, e Abdul Krasnici. Të Baci Abdul. Të Baci Abdul. Babaj i Gjev Ladrovcit. Gjev Ladrovcit, Gjev Krasnici Ladrovcit. Ka qenë aja që përmeron kontakt, pëse njëz Abduli ishte tepër i përcjellu, tepër i njeku. Abduli në opinion njët si personi që kanë zirë eshtrat e Azim Galicës. Po. Dhe si një nërë persona me një background patriotik shumë të fort, shumë të fuqishëm. Ne, si në zonësa, e kemë ditë vetëm si kanë qenë kushë kanë zirë e shakazem dhe një qësë.
kemi pas një simpati vetëm për atë veprim, mm-hmm. pa e di këto veprime tjera. Por, më thamë që Abdyl Kastinqi ka qenë njëri shumë i furt. Ka qenë njëri shumë i furt se atë njëri e kanë mundu qatë shumë, në vitet më të tje, pak i kesh flasën për vitet më vonë, sa edhe kanë vërbu, s'kanë mujtë me nëzirë. Në faktikisht, Bac Ibrahim ka qenë ura ndërlitësa me Sjush dhe Abdylit. Bac Ibrahim ka qenë që mund ka qute Abdylit me morë kontaktet. Cilat kontakte i morët i aty? Po kontaktet e organizimit, klasëm. Me kë? Ne ishëm... Se po të pysë si kur jam në të esi, po. Idriz, folë lash lirë. Në dalë, thash studime kur fillu, kur fillum studimet, ne e zërum rrethin e shëshërorë të organizimit. Unë jo me rrethet tjera, ju vesh për drenosit, mo. Po ishin e rrethet tjera, që fillum organizimin, kontakte me student dërshëm, edhe në aja cilule vogël vesh filloj mos zëru. Dëshira jun ishë që dëshira ime, tham, se shumë pej në farë forme, onën e organizimit, ati grupit tonë, unë e mora për Sipri. Munges një lajimit e mora për Sipri, unë e. Mm-hmm. Tash, qëllimi ishë, është grupit tonë me ronë kontakte me grupe tjera, të rejtëve tjera, që të bëjë rejtje më i madhë. Po, që të organizojmë, ne në 82-shën veç e organizumë dhe një demonstratë. Mars për vjetorin e demonstratës në metë marsit, po nuk patëm suksese. Një privjetor kemaj friga është mbjellë në popull. U rikëthyë. Ajo që juve po, hoqët në 78-79, u rikëthyë në 81-shin. U rikëthyë prapë, 81-shin, aja demonstrata, aja që bonë, dhe 82-shin faktikisht, ne provumë prapë të bonë një organizim demonstratës, vitin në privjetorin e demonstratët 81-shin, po nuk patëm sukses me të mi grupi vogël. Me të mi grupi vogël, edhe tash fillum prap organizimin për një demonstrat më të madhe, apo një kryngritje. Atë ku ishte një kryngritje, e supozone. Po ju, të regojnë një realist tani, dhe më thënë si që shifë një gjyra tani që jeni mbra pa luftës, mbra, ishin një më me pjekuri dhe jeni më i rritu normalisht. A ishte terreni atëherë për atë kryengritje? A ishte bërë gati populli për atë kryengritje? Sepse të thënjishja u shtyp keq. U shtyp të thënjishja. Dhe si që përmënde, frika u rimboll. Po, u rimboll. Duket si hapë shumë incituar. Tani jo, që është e me fto ciflas. Jo, është që burgosja e shumë shokve ishte një adoti furt i joni që përna i burgosën vlasët tu. I burgosën jenë të pojtë. Më thonë, ato vite ishen qëllimi që ndoshta edhe me burgosin tonë, me sakrificin tonë, me nëzitin atin, me nëzit ato rejtin dhe i pushtusin. Mm-hmm. Edhe me jek frigen. Sërisht. Sërisht me jek frigen. 85-ën e u burgosin ti, ma të regojnë që si u burgosin, me kë ke qenë në rrugë duke hecur që je burgosin? Dhe ku? Në ndërlidhin, e ndërlidhe që është me Abdyl Krasniqin, ma Brahimi s'pat nevojt ndërlidhe. Ndërlidhen me Abdylin ka qenë vajza e tina Servete Krasniqin. Ndërlidhe mes Abdylit edhe me je, edhe grupët tonë, faktikisht ka qenë Servete Krasniqin. Po? Po, me 4 nëndorë, është bo një arrestim masiv. Ju vetëm Kosovë, por faktikisht krejt teritorit shqiptare në Jugoslavi. Pse, në atë kohë me 4 nëndorë, me 4 nëndorë, thamë gjatë vitit 1985, e rretë më atë shkallë të organizimit, sa formun komitetet, që ndështë të flasën pak më vonë, por komitetet organizative të rrethave, komitetet lokale, për organizimin e një këndvitje.
Atë me 14 dorë janë burgos 300 mijë. Ka qenë si para përgatitje për festat e nëntorit? Jo, jo nuk ka qenë. Ka qenë përgatitje faktikisht totale formimin e bazave edhe formimin e kryngritje. Dhe të peste. Dhe në atë ko, ne e mundu vetëm me propagandë, me bindë poplin. Pa e anashkalu organizimin e legal. Raste, shumë raste që më kanë thonë që kësë e pas ka të gata dhe ku kanë folë kërë propagandu në përoda. Që kësë e pas ka të gata. Ata u të që kërë në folësha. Jesë marë të nëtë. Për vetën e vetë? Jo, u të që për vetën e vetë si që ka pa fletë kjo djallë, se pas ka të gata. Po, në vetëm e patën vendosë, sa me shemblin tonë, ne t'i bindëm edhe këtë popull, se është t'i pushtun. Ashtë t'i pushtun edhe duhet t'u leftoj pushtusin. 4/9/85, ti dhe Selvete Krasniqi. Po. Në 4/9, atë në thash, aje ishte lidhja me, na patëm një lidhet vazhdushme me sa dyllit, sugjerimet, edhe me je që përselëshin grup. A dit, ishte moment i fundit që une gjithë shokë të bërgosin. Unë mora informata o bërgos Femin Ladrovësi, unë shë bërgos Shaban Shala, unë shë bërgos shumë shokë tjerë që ishin në grup. Ilmi Zeka, meta une që nuk qillova në shpjetna, atë natë faktikisht kam qenë te Abdul Krasniqi. Edhe kam marrë kom, nuk kam mujt me orë, nuk kam marrë me autobus, im që u pausë dhe i, kam dalë nga Abdulli. Edhe kur kam shumë rindre nas, më kanë informu se i e ki shpinët rathone. Pe atuhit, im këthy pra. Më shku te Ferati, Ferat Shalla, i këm njëftu se gjendin e kem keqe, është burgos, i në disa shokë janë burgos, i në burgos këtë, atë eshe. Dhe veç e peqe edhe ti se kisha për një met gjatë? Bo, jo, une vendosa të dalë një legalitet. Sërishme? Po, armë kisha me veti, edhe vendosa të dalë një legalitet, edhe mos dërzona, i gjatë mos dërzona. Pse, një për arsyu është e ta, ta moj vijen e organizimin, e dyta që do isha të veproj një legalitet. Mosbi. Po, kam hynë Prishtin, që është befasia, që kam ardhë nga Balinci. Ka qenë atë detyra, shime, ka të nëndohë shumë, e kam dalë autostop, në autobus nuk më guzaf me hypë. Kam ardhë, a di kushum ka përmu Prishtin? Një shkallë. Jo të gjithë, janë të këqinjë. Jo, nuk ka dita ishka, absolutikisht për mund veç, ja këm qitë dorë, më ka parë në shri, më ka marë. Me arë më kam hinë Prishtinë. Ke hy me makinë të shkallët, normal, kusë të ka kontrolu? Ke kusë të më ka kontrolu. A i ka qenë një kësisht, ka qenë një befasuji, si kur më ka nalë kërën, më ka marë, a i nuk ka dita asë me kanë të këtë bëjnë. Po, edhe unë e kom gjithë një adot, si kam hinë Prishtinë, faktikisht. Qërë dhe që të bëta edhe me në olë ato. Dhe më thënë ishte fatë ju që rastisi një serb i mirë, zëmër mirë, që të pa në shi. As zëmër mirë, as zëmër keqë, veç, apo që në Prishtinë, po qërë pare. Se ka pas problem shumë të mathë edhe me të lonë aty, edhe pse bike shi. Po. Kam hinë Prishtinë, kur kam hinë Prishtinë, kum fillu, kam shku në banesë, ku ka pas një loj banese, një tip ilegale servetja. Që ka se me dy vlasnik të tina? Që ata kanë qenë shkollë 5 meter, Alimi edhe Betimi, kanë qenë 2 shkollë 5 meter. Ato, pej me serveten, kemë qyrë bazë ku më strehu, ato nuk kam morë, s'kam dashtë strehu, na. Pra syrë se nuk kem dashtë një pas uren lidhë se mes meje dhe avdyllit. Nuk e dashtë që ta rezikosh? Normalisht, nuk kam dashtë, kam dashtë me shkut lidhjet, kur dhe që të bëhatë, edhe me serveten e kem lypë momenten venin ku dhe strehu, nuk isha disa shokë
Prishtinë, banes. Ata në shuke Dragodone. Dhe e kënë shfryzuar, dhe më pasër vetë, do të dalëm edhe do të shfryzuar. Ka qenë Prishtina e blokune për agenteve. A dhe ka qenë gjdo odhë kryqë ke pas agenta civil ose polit civil që ka qenë për me burgos. Gjithë personat e kërkuar. Po, në break dealit ju ke mikë. Në break dealit, kanë dashë mu arrestu, ju kemë shef, kemi. Në fakt, ku ju arrestuan? Në një pi tuneleve, në në kalimeve, po. Në bregu dilit, faktikisht, jem shef në dritore, ata kanë kalu, e fanë, Allah na e kënë. Pe ato ujtë jem njësë për shku për Dragodan, te, kërë kem kalu e kërë udhen, ato kanë arë dy kjerë, edhe dyve në kanë morë, nuk kem pas shansë as me nxjerr dorën pe gjepi. Ti kisha armën me vete? Unë kisha armën me vete, edhe problemin më të madh kom pas tytën e fishekën në tytë. Oh. Tana dhe ke ti armën po fishekën në tytë pse? Dihetesh, për shka më dhe? Për shka? Për mi vra juve. Ja, o thekë shtu? Po. Qartë them? Dhe ja, o ke kërsit, të në të. Po, në biseda që kem pas në, ka qenë fatbarësia, që bisedën që kem pas para brakin, qofë se në nëzim, se e pomë si Prishtina është e rathonë, në të nëmë, ne mujnë me në bërgosë. Këmë thasër vetës, si ne jem veç vajzë e djallë. Raportet të tunë e jem veç vajzë e djallë. Rastësisht jemi taku... Rastësisht jemi taku në menë studentavë. Po, dojnë me unë njoftu. Po, takimi i dytë, ju në jam kë. Edhe si i tjilë ka bërë, në kanë bërgos dyve. Faktik është po më kanë kapë më përdurë shumë ka sjellë me krymë një periud pashve. E një sot atë person? Po, një. Kush është? Ashtë Rushdi Bujupi. Qëfar bënë sot e njëri? E në Sakaqeve. Pse që kështë është smu. E aty një që ka bënë. Faktikisht, ajo më ka ra dhe unë kam lu gjako, faktikisht, unë ka siel me kry, se sa të më kujtojt, ku ka të latë se tina, kur unë ka siel me kry, më ka huve djenë edhe më kam lu gjako. Dhe më kanë shtinë, më më bërë, tani kanë vazhdo ato për repetit, po ku jenë të servetja, edhe kanë bërgohë se dha ta, më kam ditë më ku gjë për ta, më kanë mundu shumë. Kusht ka mundu më të shumë të? Po më kam mundu pëse qka ndëllidhe, a di një vojzja kujnë ashtë. Po më thonë, se di se më. Qysh nuk e di një vojzja Abdyl Krasniqit ashtë? Se di kush ashtë Abdyl Krasniqit. Sa shumë në këmë një opsi. Kusht ka rejhë ma shumë në burgë? Po, Udba në flasëm shumë, por një nuk e cekëm se Udbe në Kosovë kanë dhe shqiptarë. Po prandaj po të pyes kush? Inspektorët që i kem pasë kanë qenë Ljus Gashi, që ka qenë edhe një nevrozë më gjemë, nësë më kujtu, është kanë kalurë një të nevrozi. Të më thënë, a jetë i stogu në Drenasë? A jetë i stogu ka qenë, a i për Drenasë ka pasë, ku ka orë në Prishtinë, mu a jetë i s'ka pasë punë, mu ka doshë për më rojë herë kërë ata, a teja, që do të thoshte? Po, atje kështë bone për me organizime. Dhe ka thonë, jo, jasë të spjullam ju e Drenisi, s'mo rrëpë në një veti. Dhe tani, ata janë shrujme atë atjetë, Luzi u shrujme. Luzi ka qenë shumë jashpër, shumë satrapë. Kush ka qenë prokurori qështjes të ndë? Prokurori qështjes ka qenë... Ka qenë rrë, për që ta përshë. Ka qenë një ku, ka qenë... Shqiptar apo serb? Po, shqiptar, krejtë shqiptar kanë qenë, nuk kanë qenë asë në serb. E, trupi gjykus, prap shqiptar? Dhe më thënë, shqiptarët janë marrë me shqiptarin? Po, nuk të regohet që janë thonë se Udba ka qenë, faktikisht dhe u thejqin për në kryu për shqiptarve. Dhe ti doje t'i androje mundin këtyre shqiptarve? Nuk, doje t'i ahikë që asë gjellën, apo më pëtëshin, për qka për në thë Udbe, dhe të timën. Udbe jeni, vengjit e sërbisini.
Jo, na Kosova është e lirë. Nuk jemi shqiptarë, që edhe na jemi shqiptarë, tortura kanë qenë se faktikisht ju një udhë. Po faktikisht ata po bënin punën e tyre. Po, bënë edhe punë e ty një për atë që pagushin. Sigurisht. Një të më punë e kam bërë edhe kundrejt Selvetit, apo? Ja ta se ku e kam pas një breng, një që mos del në lidhja ime me Bukrasnicin, se e dyta çka do të veprojnë me Selvetit. Dhe? Vetë e kësë. Por, që ka qenë befasia, unë e për cilësha vazhdimisht, që ka parja, nuk rrët ka asgjë. Aja të tregon të si që vetë, sërvetja veç qëndrën të. Edhe qëndrum në thonë, njëmë si vajzë e djallë, këtë. Unë hanë Rastësisht. dajak, edhe Ajo ha heshtë. Aja dajak. haja dajak, edhe heshtë. Mas një muje, e marë gazetën, edhe shkruun, një cupë, e Abdur Krasnici kërkon vajzën e vetë që është Zhdukur. zhduar. E dhone shesu në shumë, si shkall mo, ta shë vishë e pas ka në mytë. Pas ka shtu, mas 2 dite, vjen vizit familja, vizitin e parë. Kur vjen vizitin e parë, nona më thëtë, falat ka mos servej. Dhe ti U aty u befasova. qetësove. Jo, befasova. Para 2 dite, pash gazetë si është Është zhduk. dukun. Në vizit, ka dash me hi, po se kanë lanë, vizit, në armë, më vizitu, e veç për mes në nësë, atë falet ka bo servetja. Edhe u qetësova, se faktikisht, patë sukses, aja që ndrejse sa, jo dhe imja, edhe aja vje lidhëse, u shputë. Nuk Abdyli, rrezikoj me njerëj, do të thuash. po, Abdyli pështoj, edhe ne metëm, pra faktikisht përveç me jeri, që u mërgosa dhe ujtë dënimit.